Po du me bo një video, veç pak me ju tregu diçka. Sot në Cyrih paskan ardhë kryeministri, ministrat, zavendësministrat, kryetarët e komunave, koka edhe kryetari i Kamenicës aty me disa njerëz të vet. Po, kjo krejt është në rregull se vinë me ba fushatë. Po, duhet me pas një sen parasysh çka kanë ba këta për mërgatën që vinë me i kërku votat pas 7 viteve. E të vërtetën do ta shifni tash të verës, kur të vina na mërgata në pushim, edhe e shifni sa orë presmi na në kufi aty. Si për me hi, si për me dal prej Kosovës. Me orë tëra. Ka ba vakite në 4 orë, 5 orë kemi prit aty. Këta çka kanë ba për mërgatën, është që s'janë kanë n'gjendje për 7 vite, dy WC-ja me i maru. Dy WC-ja publike. Na, burra edhe gra, kur kemi nevojë himi në therra e kryna nevojën aty poshtë. Se s'munesh ti me nejt 6 orë, 7 orë aty, pa pas nevojë me shku në WC. Te policia përballë, nuk të lanë policia aty me hi, se e din që të na i bahet turmë e madhe e s'un i nalin. Krejt është okej, s'bo me i fajsu policinë. Po këta zotnit që vinë këtu, Edhe na kallzojnë qysh e kemi ndërtu Kosovën, këtyne duhet me ju kallzu që s'keni qenë në gjendje dy WC-ja me i maru për mërgatën. Mos të flasmi që na i kanë premtu kartonin e gjelbër, që s'jemi nevojë për ta hiç me hjek ta, po premtim u kanë i tyne, na kanë premtu që do ta hjekin akcizën për makina ma të vjetra se 10 vite s'e kanë bo hiç, kanë premtu shumë gjana. Krejt këto p'jau harrojmë na. Komplet, hiç s'kemi nevojë me me i majt përgjegjës, se s'kanë mujt edhe s'kanë dash, po që s'kanë mujt, po i lona që s'kanë mujt. Po dy WC-ja, veç dy, nuk janë kanë në gjendje me na i afru si mërgat kur vim aty edhe presmi me orë të tëra. Çohen, vin këtu, manipulojnë, bajnë propagandë, shpifin, bajnë përçamje, gafrën 900.000 vota i kanë në Kosovë populli jonë, Vijnë këta këtu edhe na thojnë ja pe i marrë me një 70.000 vota prej mërgatës. Veç sa me na shti përçamjen mes Kosovës edhe mërgatës, që s'ka ndodhë kurrë kjo. Hini ngone fjalimin, çfarë fjalimi mban për krerët e luftës, tu i ofendu, tu i linçu, mjedis Cyrihit, njerëzit që e kanë lanë Zvicrën qëtu në kohën e luftës, junë kthy, i kanë lanë tana benefitet qëtu tana të mirat, junë kthy me i dalë zot Kosovës, ky sot thojke, Munesh me kon edhe çlirimtar edhe hajduk, edhe komandant edhe rrugaç. Edhe gjitha jau thojke sot para shqiptarëve në Cyrih edhe duartrokitshin këta njerëz. Çka është më e keqja? Kurgjo mos paçin mujt me ba këta, kanë mujt dy WC-ja me na i ba neve mërgatës. Masi edhe qato dy WC-ja nuk na i kanë ba, kurrë votën teme këta nuk e shofin. Kurrë, për jetë. S'janë kanë n'gjendje dy WC-ja publike me na i marue në dhe të bardhë. Se te Merdarja nuk e di si kom ra kurrë, amo po flas për dhe të bardhë. Çohet dikush, kush doni prej juve, shkoni në mujshi me demantu qit video, që aty nuk ka WC-ja publike. As dy të plastikës nuk janë kanë n'gjendje me i pru për mërgimtar aty. Po mërgimtarët hinë e kryjnë nevojën n'therra. Kjo është puna e atyne që kanë ba, edhe nuk ka nevojë këta me ardhë hiç këtu me më kallzu mu, se e shkeli atë rrugë shumë here, edhe s'di sa here në vit, edhe e njëjta gja ndodh aty. Kaloni mirë, mos besoni në pallavra, në propaganda, në këso gjanash. 7 vite, zero rezultat. Zero, zero. Kaloni mirë.